Përshëndetje të nderuar miq, ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tiron Alilin. Ajo nuk di të flet mirë shqip, ajo ka probleme me gjuhën shqipe, si mund t'i besosh asaj një emision. Kanë qenë këto gjëmbat, thumbat, goditjet që Aulona Musta dhe Fatma kanë bërë te Dalina për Benjada Nishanin. Benjada te përjacaruar në Instagramin e saj ka nxjerrë një video që ka thënë në qenë të lehtin, karvani hecën përpara. Por siç duket ky karvani e ka goditur keq Aulonën, e cila ka bërë një replik në Instagramin e saj për goditjen që i ka dhënë Benjadës. Çuditërisht, Aulona dhe Fatma patën goditje për të dy gocat, të cilat tashmë veprojnë në Shqipëri, por që janë lindur edhe rritur në Itali, do të thënë gjuhën shqipe kanë mësuar me aq sa kanë patur mundësi kur kanë studiuar gjuhën italiane, kur kanë folur gjuhën italiane. Mendoj për mendimin tim flasin shumë bukur dhe pse mos u jepet një mundësi, një hapësirë në median shqiptare, sepse çdo mënyrë të shprehurit dhe sidomos kur është të tërheqëse, kur publiku i ka dashuruar për mënyrën se si ato kanë folur, se si ato janë shprehur, është e pranueshme ç'të keq që ka. Por goditjet kanë filluar ndaj njëra tjetrës. Tani ose e bëjnë me kastile Dalina, Fatma, Aulona që të marrin vëmendjen, ose do të thënë thjesht duan që t'i nxjerrin në pak këto personazhe që ndoshta këto goditjet e kanë dhe këtë anën e saj të mirën. Në një intervistë të fundit në emisionin The Dalina Show, është kthyer në qendër të vëmendjes në rrjetet sociale dhe në mediat online pasi dy nga zërat më të njohur të moderimit shqiptar, Aulona Musta dhe Fatma Haxhi Aliu, ndan opinionet e tyre mbi cilësinë e figurave të reja televizive. Në mënyrë të veçantë, komentet e tyre për moderatoren Benjada Nishani, e njohur për drejtimin e emisionit Miqtë të Pasdites në radio televizionin shqiptar, kanë shkaktuar një reagim zinxhir që ka përfshirë publikun, median dhe vetë të përfshirët. Në momentin më të komentuar të intervistës, Aulona Musta, e cila njihet për opinionet e saj të drejtpërdrejta dhe të shpesh herë pa filtra, përmendi emrin e Benjadës me një ton kritik dhe profesional. Për mua, fakti që Benjada prezanton një emision pasditeje kur nuk di të flas shqip siç duhet në televizion publik është tepër shqetësues. Ky koment i Aulonës u prit me tension në rrjet, me shumë përdorues që debatuan nëse ishte një kritik profesionale justifikuar apo një sulm personal ndaj një gruaje tjetër në media. Fatma tha që televizioni publik kërkon një shqipe të pastër. Në vim të diskutimit edhe Fatma Haxhi Aliu, e cila gjithashtu ka një karrierë të gjatë në ekran dhe gazetari, e mbështeti plotësisht kolegen e saj. Fatma tha: "Në televizion publik shqiptar, një nga rregullat kryesorë është të flasësh shqipe të rrjedhshme, të pastër, sepse është televizioni i të gjithë shqiptarëve." Fatma e cilësoi këtë si një standard profesional, jo si një sulm personal, duke theksuar rëndësinë që ka gjuha për përfaqësimin dinjitos të publikut shqiptar. Pa u vonuar shumë, vetë Benjada Nishani reagoi përmes një postimi në Insta Story, duke zgjedhur një thënie të fortë: "Qenë të lehin, karvani ecën përpara." Ky reagim u interpretua gjërësisht si një përgjigje ndaj komenteve të Aulonës edhe të Fatmës. Të shumtë ishin ata që konsideruan këtë një deklaratë që flet më shumë se sa fjalët vetë, ndërsa të tjerët e cilësuan si një mënyrë të fortë dhe të papërshtatshme për të replikuar. Në fakt, Benjada kishte bërë një montazh, domethënë, të videos ku Aulona dhe Fatma japin mendimin e tyre për këtë situatë dhe më pas, domethënë, e kishte shoqëruar me thënien "Qenë të lehin, karvani ecën para", por kjo gjë tashmë siç duket e ka prekur shumë Aulona Mustën. Pas reagimeve të shumta në rrjet, Aulona Musta ndau një klip nga intervista në Instagramin e saj personal dhe u shpreh me një sqarim të gjatë. Pra, ku ishte e shara këtu? Ku ishte mos mbështetja e gruas, ofendimi apo denigrimi?
Ajo nënvizoi se bashkë me Fatmën dhe Dalinën, ato janë 3 profesionistë me mbi 20 vite eksperiencë në media dhe kanë të drejtën të shprehin mendimin e tyre profesional. Po thonë opinionet e tyre për një temë që i shqetëson, opinionet të bazuara mbi fakte. Në fund Aulona theksoi se nuk ka frikë të thotë publikisht edhe kur ndonjë moderatore tjetër është më e mirë profesionalisht se vetë ajo, duke i cilësuar këto diskutime si një ushtrim i lirë i mendimit profesional. Diskutimi ka ndarë publikun, një pjesë e komentuesve në rrjetet sociale shohin deklaratën e Aulonës si një formë xhelozie apo rivaliteti mes moderatorëve, ndërsa të tjerët e përkrahin duke thënë se vetë koha që do të diskutohen standardet profesionale në televizion publik shqiptar, ndërkohë fansat e Binjadës theksojnë se ajo është një figurë e dashur për publikun me energji pozitive dhe një stil të veçantë që e bën të pëlqehet nga shumë shqiptar. Televizioni publik nuk ka bërë ende një koment apo deklaratë zyrtare lidhur me këtë debat, edhe pse emri i institucionit është përmendur në qendër të kritikës. Mbetet për tu parë nëse do të ketë një qëndrim institucional mbi kriteret e përzgjedhjes së moderatorëve dhe rolin e gjuhës standarde në emisionet e tyre. Debati që nisi si një koment i thjesht profesional është kthyer tashmë në një reflektim më të gjerë mbi cilësinë e figurave publike në media, rolin e gjuhës dhe kufirin mes kritikës dhe ofendimit personal. Një gjë është e sigurt, përplasjet në media po shndrohen gjithnjë më shumë në pasqyra të tensioneve sociale, kulturore dhe profesionale të një shoqërie në tranzicion, dhe ky debat është vetëm një ndër to. Tashmë do të shohim nëse do të ketë një reagim tjetër, të paktën nga televizioni publik shqiptar, ku në emisionin Dalinës është cituar dhe është goditur si një televizion i cili nuk respekton rregullat e tyre kyçe, ndërsa Benjada Nishani thotë që qentële të lehin kur karvani ecën mirë e bukur përpara. Çfarë mendimi keni ju për këtë ngjarje? Do të thënë është një ngjarje që ndoshta gocat nuk kanë arritur ta mirë mendojnë se do të merrte një kahje goditëse për Benjadën dhe Benjada do të shqetësohej, apo është thjesht një komentim i tyre me kastile që kanë dashur të vejnë në pak këto personazhe ku ndoshta edhe kanë ndihmuar deri diku që Benjada të citohet sa më shumë nëpër media tros. Dua të marr komentet tuaja dhe ju vazhdoni të na ndiqni me subscribe në kanalin ton për të arritur të bëjmë një grup mirë të gjerë të shqiptarëve për të komentuar jetën e të gjithë artistëve.